këtë 50 vjetor të themelimit të programeve të kombeve të bashkuara për zhvillim, ishte rasti që edhe në këtë ministerial këtu në Nju Jork të kujtonim disa nga arritjet kryesore të këtij programi dhe sfidat me të cilat përballet në një botë gjithnjë më të ndryshme, gjithnjë më dinamike. Natyrisht, interesi ynë është tek mënyra se si kemi bashkëvepruar me PNUD-in në Shqipëri për të realizuar disa prej reformave dhe disa prej sfidave më të qëndësishme, duke filluar që me pastrimin e minave, një operacion mjaft i rëndësishëm jo thjesht për Shqipërinë, por edhe për reputacionin e organizatës, e për të vazhduar më tej me programet e zhvillimit qëndrueshëm, me programet që kanë bënë me sundimin e zdrekës, me përfshirën më të mirë sociale, me programet në mbështetje të personave nevojë dhe personave me aftësi të kufizuar, duke vijuar më pas edhe me ndihmesën e pakurzuar që programet e zhvillimit OKB-së na dhanë për realizimin e reformës administrative, që është një ndër reformat më të mëdha që ka pasur Shqipëria gjatë periudhës së postkomunizmit. Ndërkohë, në takimin me administratoren e PNUD-it Helen Clark, ne jo vetëm morëm në shërtim të gjitha programet e bashkëpunimit ndërmjet Shqipërisë dhe PNUD-it, por piketuam gjithashtu për të ardhmen e afërt edhe disa prej praktikave më të mira që PNUD-i ka bërë me vendet cilat janë më parëroj se Shqipëria në procesin e integrimit evropian, për ta lindzuar më mirë trajektoren dhe kompasin drejtues të PNUD-it, për sa i përket projekteve të shtet ndërtimit dhe shtet konsolidimit demokratik edhe në Shqipëri, për ndihmuar kësisoj avancimin e Shqipërisë drejt rrjedhave evropiane.